Ende nuk është e sigur a do të ketë apo në qëfar forme do të do të themelohet asociacioni, do më dhënë, sepse kemi paqartësi për marveshjen. Ende nuk dihet a ka marveshje apo s'ka marveshje. Kam fjallin për marveshjen në Bruxelles dhe të ori, do më dhënë, kemi aty një marveshje të Schrödingerit që edhe ekziston, edhe nuk ekziston. Edhe tash, edhe vetë disa ndërkomtarë, i referohen në marveshje së vitit 2013 tash, kur bëjnë tirje për asociacionin, sepse edhe ata e kam pranuar në një farmire që nuk ka marveshje tash, më nuk është e qartë, a ka marveshje a jo. Shështë të vërtit. Kështu që qëfar do lëvizje drejt asociacionit, duhet të asqaroj së pari se a ka marveshje apo jo. Dhe më thonë, këtu do të ketë pun për zëvendësuesin e Lajçakut, i cili tashmë po pensionohet, për shkak të sepse ai vetë dhe vetë BE-ja ka dështuar që ta ketë një përgjigje shumë të thjeshtë, a ka marrëveshje apo nuk ka marrëveshje, domethënë jemi në një bllokadë. Dhe çfarë do hapi drejt formimit të asociacionit, do të mbaret nga kjo përgjigje, pra që do të edhe BE-ja por edhe Serbia duhet ta kenë një përgjigje ndaj pyetjes se a ka marrëveshje me Kosovën apo jo, dhe nëse ka marrëveshje, atëherë të dyja palët kanë obligime dhe të dyja palët duhet pajtohen për zbatim të marrëveshjes. Kartë Zëbidyqi, të falenderoj shumë për kohën që ke gjetë të lidhesh drejt për drejt me ne në këtë transmitim në emisionin 5. Shumë falenderit. Do kthejmë shkëtëroni në studio për të vazhduar debatin. Zim, kishet një reagim? Simulimit disa ndërkomtar kanë fillu me shtru pytjen nëse ka ose s'ka marveshje, dhe me thonë me qëllim është kjo në disa ndërkomtar, sëpse nuk spesifikon kur gjë dhe mbetët që qenë ka dikosh. Escobar, Borel, Lajçak, krejt një zëri thojnë ka marveshje. Bile për formën edhe mund është me folti për drejtën ndërkomtare dhe lojet e marveshjeve që farë obligime sjellin ato, për këtë loj marveshje jenë pajtu edhe Kurti edhe Vučić, pra që marveshja është në raport me bashkimin evropian edhe zbatimi i saj, e matë me zbatimin e saj është i kurzum integrimi evropian. Na e kemi lidh vetën me këtë marveshje, qeveria po menoj. Dhe me thonë, integrimi jo në BE është ndërlidhën me zbatimin e kësaj marveshje. E njëtë në ku vazhdojna me thonë, a ka, a s'ka marveshje. Po ashtu është mirë mës me Serbia, po ashtu është tërhek pe asoj letrës që e ka bu kryeministria sërbe. Pro, ka marveshje pe dy anëve, edhe nëse jeni të vëmendshëm, ka dhe zbatim të soj.